Së pari njerë, ne po themi që bashkohet grupi parlamentar i Partisë Demokratike, ashtu siç po ju them prap, që pavarësisht se edhe unë kam bërë këtë betejë, duke përdorur si argument të qenit non grata Sali Berishës nga Shtetet e Bashkuara, qytetarët e kanë ditë këtë fakt kur ai është votuar. Pra tani, unë nuk mund të bëj sikur nuk e shoh një rezultat që kanë marrë, ata që edhe na kanë votuar dhe na kanë mbështetur. Dhe po them që po, këtu nuk mund të ketë një tirani të shumicës, duhet të kemi mekanizma bashkimi dhe duhet ju them që problemi pa diskutim që ka qenë prap Basha dhe disa aty rreth rrotull që kanë projekte thellësisht personale. Pasin e kemi kërkuar dorëqen e tij, pra ai nuk është dorëqur, praktikisht është shkarkuar apo është detyruar të dorëqet prej grupit parlamentar pasi institucionet tjera nuk kishte më aty. Ka pas disa vendimarrje që nuk mund të bëjmë sikur i shmangim apo jo. Pra i ka lënë pa pyet njëri dhe pa mbledh me asnjë strukturë që ky do të jetë drejtuesi, pasarsi, e ka vendosur po vet, ndërkohë që ne betejën edhe unë, një nga betejat që kam bërë, kam qenë që Berisha është autoritar apo jo. Këta më autoritar se Berisha.